Po, magi me Katerinën që shtrihet me ty dhe me Margimin, s'kan moral, vëlla? Se kështë e cek aty e po ajo, këni sot shumë, këni ka shtri me tjetrin, s'ka moral, që lidhje ka kë? Se tërë para jave po mboshe mu. Krakesin e bënd të zëdhenë, se njëherë të barë dhe... Kush bëjë zëdhenë? Ti. A tha me grupin e Leras, ka tha. Grupin që është okay, të qojtë për të po. Vetë në unë e pitë në e fundit. A më nga me folje, zëdhenë si grupin e Leras, ka folë? Po, vazhdo folë, e mërë e lehen, po, vazhdo. Unë e thash për dë femna, dë, që në ashtë dojnë me shqit prioritete, kanë në ashtë moralin. Po? Dë, që kanë moralin, e këna i shkojnë e fusin moshtën me njëherë në shtrat. Ço problemi ka me një herë? Po vëlla kam 45 ditë unë. Po nuk kanë ardhur këtej të kushëm me. Sa çkam nitur me këtë komit me rrobë që kam 56 vjet unë me flash. Çfarë ka me ta ta? Çin çu me një herë nuk e cek kam emën. Çin çu me një herë nuk e cek kam emën. Po si me emën po me këtë kishë më bu pranoj ça çon apo me këtë kishë më bu. Ka po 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 Tashi kot, tashi tip në skullët tuja, pëse se kisha më prata. Se e lukë që shdo ti. Kene t'jutam, ja e për fjallin Antigonës. Zdip se mu ka bo kene e thison të nervos shumë. Nuk, ma i bukur je kur qeshen. E para, e dyta, ju vërtet jeni atë që 45 dit, po jeni të mbikqyrën për i kamerave, edhe për i përvojës teme, edhe të këti formati, në fund del që si ke njoftë ata njerëz. Në fund del që si janë që ata që të cilë ti i ke njoftë brenda. Ka ndodhë kjo, mundet me të ndodhë, mos t'jesha që i bindun, as ti e as ata tjertë aty, as njoni, sepse brenda asaj shpije, as ti nuk je si je jashtë, e le mo tjertë. Kështu që kur të Niki e ka thanë që dikush shet normat moralit kështu ose ashtu e vepron ndryshe, këtë aspekt e ka thanë. Jo pse ka diçka kundër me flejt një vajzë me një djalë. Kështu ka kam kuptuar. Ska të keqe, fleni ju të në bashkë, edhe vajzat edhe djemtë. Po, ti nuk mundesh me thamë për Magin që t'ka shit moral. Jo, po them, njëtën që ka bërë dhe Magi, ka bërë dhe Katerina, po, bile se kanë bërë më herën se që ka bërë Albiona, dhe e nën që janë të njëtën rastu të treja. Rëndësi ko t'hinë në shtratë, s'ko lidhje dita ka 35-50, s'po t'marë pesh. Po pra, e i sot, ta shak e e shtri dhe t'i në kërë. Emnin tem, mos t'i shakon e i shkon ai qik tjetër, që a i shbo mërë burë, se s'po t'marë vesh. Emnin tem, mos të përmen mo. Ka i një shtratë, po... Kam shefi të përmen, që... Po t'i interesën, kam shefi me përmen. Vesh, Magi, mërgim, Magi, mërgim, Magi, mërgim, Magi, mërgim, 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 çevit atë. Po di ti çfarë të shpot, çfarë. Nëse i morë le bardhi që fola, ai dhe leti që foli këtu më. Nëse jam ka thënë fal, am gjetur. Jo, merri le, e pastaj fola. Ai është kryetari i grupit. A vashi na tregon moralin disa këni, jam në kaluar po bosh ti keni, ka thon kshu, ka thon ashtu kurse ti tu bosh tash e them aty më kes. S'di çat të më. Jo, ma thash atë. Apo folte për, s'fol për Katerinën, se Katerina të ka futur shtratë, pse stupra atë pas ka moral. Katerina na atë më ofendu më herë. Si? Çoni dhe kamën atë. Am gjetur ai shosi me krevat. Am gjetur ai shosi atë ka futë ty në krevat ajo, që të më thëna që s'ka morale? Kjo kur nuk ka thonë njëvala se bëjt shta se më shre bokë, s'ka thonë njërë, kjo s'shre bokë. A ku më thonë unë më shre bokë? I ka ardhë me dje, e ka dje, e ka bokë shra ty. A ku më thonë unë po s'me bëjt se po shre bokë? Kus t'ha ti? Kus t'ha s'me bokë të? Me qenë që si puna jo të lërë ty, kjo s'ku shtri në krevat në kërkon tua. Do e në ti pa kur shumë ajo të këtë ti. Po ti e tu më thonë unë, o ma që ka vërë. Po ti e tu më thonë boba në onë. Vola më me ta. Bobën e nonën se të më përmen asë një herën të. Po të them diqka, që të përmen dhe mu. Ti i ke thënë Albionës, që ti mua po më përmen afrimitetin që mos rinte me ty Albiona, dhe i ke thënë disa gjora më përpara, do shta në ato koncept të ka thënë dhe Niko. Se ti i ke thënë Albionës që ti nuk afrohesh me mu dhe unë jam djerë keq, sepse më ke përmenu familjen tate. A i ke thënë ti Albionës që shumë? Po, në atë koncept e ka thënë dhe Nika sot. O Katerina, ty po thotë për këtë.
që Albiona ka fut Kenin krevat, Knej na shet moral, Knej po del pa moral. Dhe ti ta shit këtë rast. Edhe ti bën si femër me moral, se normal se cila ka moral e vet. Dhe ti Knej ke fut dhe ti Nikon krevat dhe Magi mund të shtrimë mërgimin. Dhe ju në të njëjtin rast Albiona jeni çu pa moral. Okej. Ja bula lënë vuan vullai, ka pyet. Veç me tu afru ty Albiona ti e ndjer keq, ke thën ti, un jam ndjer keq, dhe sepse më ka përmendur familjen. Jo, jo, ka thën afrimiteti me ty, mund të ndi ku për keq në një mesazh të jashtë dhe i kam thënë ti pa afrohesh dhe me dikë tjetër, po jo pun krevati, pun shkruam se fare krevatin këtu. Po pra çfarë tregon kjo? Si çfarë tregon? Afrimitet, po çfarë tregon? Po tani kam dosh ky afrimiteti, të njëjtën gjë do thajë ai s'përmendja. Ti tani këtu e ke. O Katerin, dhe ti dhe Magi jeni në të njëjtin rast si Albiona, nëse unë i them Albionës këtë gjë i biçë dhe për ty, Magi, do më nuk të ndjo. Se mos mua afro sepse mund të më ndikoj. Po pse çon ma bëti? Po po, se kjo do të mund të ndiku kesh, a kupton? Si më? A ka thonë afrimiteti me ty ndoshta ndikon kesh te familja. Unë e thash, qështu ka thone, kështu e knajt ka shti në shtratë. Shkaj për qimë t'i kërë. I erdi dita me ndi, gjo dhe voni më vla. Ajo kërë kam ceku, ka që dita 25, ka shimë 20. Ok, a di ku e ka posë, po ma mërmendja muë. Po t'ma sharoj për kipë për dhëmë surprizave. Veç pak oni, kërë na fut dhëmë surprizave, a e kun ti që ke thonë, besoj që Albiona ka për qimë për mu, po se shprej se zgudzon me shprej. A e ke thonë? E momentin ki, ku besojën dhe që e ka mendu, Magi ka shprej pëlqim për mu, Katarina ka shprej pëlqim për Nikin. Në momentin që Albiona s'ka shprej pëlqim edhe u fun shtratë si këtë. Magi më shfut dhe mu në krevat më shprej pëlqim. Po, a mu pëlqim për lëj, e kje këni për lëj, dhe lëj. Shfut pa, po pa që lidhe ka fa, këtë arë të lëj. I zbi pa moral është dhe kjo, po se këshu i pisa pa. O, e, a këtë arë të lëj, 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 a këtë arë të Pra, që ka mujta me kuptu, banorve pju pengon që keni edhe Albiona janë të flajt në një shtrat, pa jaloni titull kësaj lidhje, sa që kami thonë, pa as nuk ka pëlqem këtu, as loj, as kur gjo, edhe qaj e pju pengon banorve, që ta pëmë mëshën e me kuptu. A po, do, më me nëjë se ka pëlqim për mund, po se ka shprejnë, a kërë ngje i unë ma ardis, që me thonë të shi? Ty këtyne të të mëllë logari, janë sekretar të partis, të... Edhe te që shpoje për logari për mund që komin në shtratë në mërgjime. Logari unë për ty, e unë për tjesht për bëj një prasimi, shë që të dashë, dhe se më Se lafje të fol, valla, që ke shpisë, rrugës e shumë lafje të kalzu. Lafje të kalzu, oj Mark, shumë lafje të kalzu. Shumë lafje të kalzu. Në tregoke ti, lartë neve ti, me këto intrigat e tue. Po, ja Magi, pas zotin, nësë ti. Rrë, mos ma ba mu. Su në rri ku du. Rri ku du, shme rri, e do ne. Rri pra, bravo. Magi.